Përshëndetje shikues të nderuar, edhe me këtë emision të realizuar në teren më sakt, kemi të bëjmë emisionin Provita, të cilin doja kushtojmë temës që ka të bëjmë me një projekt, me një screening program të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilin e realizojnë duke filluar nga mjekët AM e deri tek Klinika Universitare e Kardiologjisë. Por për çfarë projekti bëhet fjalë, duhet të qëndroni dhe të na ndiqni. Por për fillim të emisionit unë do ju theksoj vetëm faktin se statistikat e fundit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por edhe mendimi i ekspertëve ton është se tashmë 1/3 e femrave vdesin nga smundjet kardiologjike, që do të thotë se këto smundje nuk janë vetëm probleme shëndetësore tek gjinia e meshkujve, por përkundrazi edhe femrat kanë probleme të këtilla. Por risi për këtë vit është në këtë lëmi të mjekësisë fakti se simptomat që paralajmërojnë një infarkt të mundshëm ose një sulm të zemrës nuk janë të njëjtat si ato tek femrat dhe ato tek meshkujt. Por për detajet rreth kësaj teme, rreth çështjeve që kanë të bëjnë me këtë projekt, me këtë screening projekt, do të mësojmë fillimisht nga doktoresha Sefiane Belçishte, e ndoshta në ndonjë emision tjetër edhe nga kardiolog të ndryshëm të cilët janë të kyçur në këtë screening program. Doktoresha, le të shkojmë me të thoja me statistikat e fundit, 1/3 e grave vdesin nga smundjet kardiologjike, që do të thotë se, e tham pakës më herë në lajmërimin e emisionit, dikur mendonim se këto probleme janë kryesisht të meshkujve. Tani po dalin statistikat shumë ndryshe, ma ndje dhe simptomat po në habisin. Mi mrava njërë shikuzve, edhe u shumë mirë u bërë që a herdat një vizit me bërë, se kishte nevoj për të sjalu populatës se simptomet janë të ndryshme ke meshkujt edhe te femrat, dhe u pa e nevojshme nga ana e ministrisë dhe që një bashkëpunim me mjekët AM që të zgjidhim këtë problem te femra. Si bas statistikave që flitet para viteve 2017-2016, simptomet fillun të ndryshën të efemra, paraqiten disa simptomet të çuditshme që na detektojshin të sëmundjet kardiovaskulare. 1/3 e efemrave i kapën sëmundjet e me infarkt, kohën e fundit ka pas, dhe me smundjet e insultit të trurit, ato janë 1/18 e femrave. Do në thotë, prafësisht të ngjashëm me ato të meshkujve. Prandaj, që të më mirë që të sqarohet për ke populata, fillimi i këti projekti filloi njerë në ordinancat tona, kur pam se mbi pesha ke femnat, ndonëte paraqiteshe një sindrom metabolik që i përfshinte me holesterol të lartë, mm-hmm. me mbi peshë dhe me smundjet kardiovaskulare, do të thonë merrte pjesë vetëm tensioni i lartë i atyne. Ne kur bëshim detektimin e këtyne pacientëve me laboratoritë dhe me EKG tona, pam se ke ata skori apo detektimi shkonte edhe një deri në 5% të ata pacientë. Simbas regulave të ordinancës për mjekët AM, ne mund t'i japim këshilla pacientëve deri në 1% të pacientëve. Nëse te kalohesh mbi 5%, atë ishim të detyruar t'i dërgojmë pacientët deri në klinikën kardiologjike. Edhe atë duheshte një kohë gjatë me udhëzime, edhe nuk mundeshte të detektohet shpejt puna ose aktiviteti i zemrës, si është e pacienti dhe vinte deri në smundjet kardiovaskulare, deri në infarktin apo deri në ishemin smundjeve të zemrës. Tash risi, do ju ndërprej doktoresh, risi është edhe fakti se një numëri konsiderueshëm i ordinancave të mjekëve familjar janë të përfshirë në këtë projekt. Një ndërtojeni, dhe me thënë edhe ju, si mjekë familjare, cila ka filluar të alarmoj ose të bashkangjites fushatës klinikës universitare të kardiologjisë, alarmi i kuq për një shëndet të mirë të zemrës të femrat. Do të thotë, tani do kemi pacientet e juaj, ata të cilët mendoni se duhet të vazhdojnë hulumtimet për të diagnostikuar vallë kanë apo jo probleme me zemrën, kanë dhe do të kenë termin edhe në klinikën universitare, apo jo? E si do të funksionojë ky termin, që pastaj ndalemi në detajet për atë se sa duhet të jetë mbi pesha normale, probleme tjera, simptomat e kështu me radhë. Ne edhe ashtu gjatë viteve prej 2014 deri tani kemi bërë preventivën e pacientëve në smundjet kardiovaskulare, për smundjet e diabetit dhe për smundjet e nefrologjike.
Mirë po, ne nuk kemi pas mundësi që të shohim deri në fund pacientin me dërgu, se pacientët nuk vishin që t'i bëjmë ana ato preventivat të pacientët, dhe jemi detiru edhe me letra u kemi që u të vinë, mirë po shumica nuk kanë dashë. Mirë po, kohën e fundit u pa nevoja se ata fillun me kokë dhimbje, me dhimbje në shpatula, me do simptome të shpinës, me vjellje të shpeshta, si dhe me dhimbje të bakut, edhe na çojnë neve njëve amb që bëjmë analiza më të thella. Në pasqyrën e gjakut që bëshim pacientëve, vëreshim se kolesteroli të ata është i rritur, tensioni është për momentin është i rritur, edhe në EKG të shifshim në ato parametrat se ekziston një hipertrofi e lehtë e zemrës të ata pacientë. Dhe me datën me 29 shtator, dita e zemrës botërore është atë ditë, edhe u pa e nevojshme që edhe neve mjek me anë të nalajmërojnë edhe të marim pjesë në detektimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Mirë po, për zgjedhja ordinancave u bë simbas vullnetit ton apo simbas të rastit. U zgjodhëm 20 ordinanca që morëm për sipër prej muajit 4-8-orit deri në fror 2020 të mbarojmë me këtë projekt në të shohim se sa femra kanë rizik faktor për sëmundjet kardiovaskulare. Mirë po, në këtë punim që morëm ne përsipër si mjek familjar, pacientët i ndajtëm në grup moshat prej 35 deri në 65 vite. Edhe ata pacientë që për herë të parë vinë, që i kemi lutë të vinë, edhe u detyruam tani t'i thirrim, t'i bindim që të shkojmë se mund ta mbarojnë gjithë procesin për 24 orë. Nuk kanë nevojë që pacientit si herë tjera duhet në 6 muaj, në 3 muaj me termin me i caktu pacientët. Por bëhet fjalë për ata pacientë për të cilët ju dyshoni se mund të jenë të smur potencial nga këto probleme kardiologjika. I bia ashtu po. Që mos dalin pastaj gjithë pacientët vinë dhe ti bëjnë gjitha këto kontrola apo kot. Kemi u pa nevoja që Ministria e Shëndetësisë na hapë neve një termin i quajtën aksion i intervenimeve, edhe kemi qasje vetëm ne ordinanca që kemi marrë vullnetarisht të bashkëpunoni në këtë projekt. Po. Edhe janë dy mjek kryesor që na udhëqin, doktor Maria dhe doktor Oliveri, në kardiologji, ata dhe t'i udhëqin pacientët tonë edhe dhe t'i shofin laboratorit. Nëse ne në ordinanca tona mund të bëjmë vetëm me fondin laboratorit, a laboratorit tjera nëse ka nevoj të ai pacienti se është në rizik, atë bëjnë stres testin atje, bëjnë eho të zemrës, bëjnë eho të karotideve dhe nevoja tjera që ata veti shohin këta dy kardiologët në klinikë. Në gjithë kthehemi te mosha, në grup mosha i keni ndar pacientet? I kemi ndar në grup prej 30. Kësaj radhe po flasim për pacientë, për femra apo jo? Po. Flasim vetëm për femrat, se femrat në kohën e fundit kanë ardhur gjithmonë me kokë dhimbje, me dhimbje të shpatullave dhe mendojnë se e kanë shpandilozën, ma merë mendja, po... Ose disa rastësisht vetëm se mesi, beli, u rritë, adipobështë shumë me vjanë. Mesi femrave dhe bakë u rritështë. Një fryerje apo jo të barkut dhe se kanë dhe një disbalans hormonal apo kanë probleme me luktin, kemi bërë analiza, dalin se ata nuk janë, mirë po të disa kemi hasë se janë edhe kanë, ata femra që kanë në ginekolog, janë pa në eho, se kanë policistat vezoreve, edhe ka ata kolesteroli është pak ma i rritur për shak disbalansit hormonal të femrat, edhe u pa e detyrumi që ne të qëmë edhe ata femra në klinikën e kardiologjisë. Deri tani janë të përzgjedhur një 10 femra prej moshës 35 deri në 40 që i bën këta analiza ku në një nën rastisht u detektu se një pjesë e aortës nuk është e mbyllur sa duhet. Edhe u mirë po edhe ajo pse është nën, ka lindë fëmijë, nuk ka bë probleme, mirë po tani bën probleme se ka edhe mbi peshë, por ka edhe kolesterolin e lartë edhe i dha terapi
për atë pacientin. Edhe pacientja ishte shumë e lumtur. Do thotë u zgjidh problemi se nuk e ditë. E detektuat me kohë që mos vihet deri tek ndonjë problem më serioz. Se gjithmonë i vinë te pacientët nxehtësi në fytyrë, vjedhje, mendmarrje bashkë para kohës së ciklit, tu mendu se është për ndonjë ndryshim hormonal ginekologjik apo tani na trishtua doktoresh neve që jemi në këtë moshë, si duket do t'ju mbushet full ordinanca. Po vinë pacientët, i bëjmë analizat, ata nuk dalin të gjithë njësoj. Të dhe kush normal kolesteroli është 5, 4, 3, edhe nëse është i ullët edhe atër, kemi tjera parametra, po edhe analiza tjera ojnë aty me pacientve. Se nëse flitni për këto sistem, e fryrje të barku, të kokdhimbje, ndjenjën e vjedhjes, ajo është një diçka që më duket, po thuaj se gjitha femrat në këtë moshi kanë këto simptome. Në fundin e ajë të bëjmë analizën, por bëjmë analizën e gjakut, kolesteroli është 6, është shumë i lartë. Mirë po kemi edhe një tabel që... Ma mërë mendja kjo është tabela, po jo? Kjo është tabela, ku masim tensionin e pacientit, moshën e pacientit dhe kolesterolin. Edhe i këta parametra të rëpër nëse është me njërë të gjepër, do thotë të pacientja nuk ka rizik, edhe pse ka kolesterolin gjashtë. Do thotë atë natë ka angër diçka ma tepër, nuk ka mbaj dieta. A nëse i dhe njëra e verë, do është një alarm, se është 1%. Njëra e portokalit është, betë se ka hyrë në atë fazën, ku faktoris kjo po smundjeve kardiovaskulare. Në të kuqen do të thotë atë duhet analizat më të thella, edhe bën kolesteroli në popullatën e quajmë kolesteroli i mirë dhe i keq. Ai miri është shumë i ulët, do të thotë. Jo, çuni kolesteroli trigliceride apo jam gafim? Ajo janë diçka tjetër po. Kolesteroli, trigliceridet janë tjera janë ata. Ti sqarojmë po këto. Trigliceridet janë tjera. Trigliceridet më tepër i shohim ke pacientët që kanë diabetin. Ke ata. Mirë po tek ta që nuk kanë diabet, vetëm bi peshën e ka, edhe vetëm kolesterol. Ajo rastisht tash, diabeti është e lidhur gjithashtu me këtë projekt, se edhe personat që janë, domethënë me diabet, duhet t'i nështrojnë këtyre kontrollave, apo jo? Apo? Për shumë nëse para që të diabeti i fillestase, ata që janë me diabet, veç janë të diagnostifikum. Ata shkojnë në kardiologi, shkojnë në për syt kontrolën, shkojnë për veshkët, ata janë e kanat. Mirë po për herë të parë, nëse na vjen të një pacient që kemi pas një rast, matjen e shekerit 15 milimol, do të atë shumë. Me dieta një atë, i dham pacientit të bëje edhe bam një profil të shekerit, se matet para buke, mbas buke, 5 herë në ditë, atit edhe profil i dur me satarja 7, do të atë edhe atë dushet me matë, me fut në projektat femër. Edhe matë EKG, e bam në EKG, nuk ishte ndryshime, atër u detyrum që me e qënë në klinik, ata të bëjnë... Më detajisht, më mërë mendja, po. Kolesterolin e HDL-in, e LDH, të jenë i miri dhe i keqin, ne atë se në bëjmë në ordinanca, se në ordinancat është... Keni mduket, po. Edhe për pacientët është shtetë. Keni analizat kufizumet të cilat mund t'i bëjmë? Këta analizat, nuk kanë papare, atje, nuk kanë nevoj të pagujnë. Mirë po te pacientët që kemi bërë një laboratori para një jave apo dy jave ose një muaj, këta kardiologët në ata mund të hyjnë edhe ata në punë, mund të nëse kanë kolesterolin 6-7, me i dërgu edhe ata pacientë atje edhe analizat tjera që ka duhet të kanë me i bërë për sëri atje. Nëse nuk ga bëjt deri tani përmendet ose përfshit për moshën ose na i dhakë të shërime për ato 30, po tani shkojnë me moshën. Kemi moshës për shumë 60 vjeqare, 63 vjeqare, kam pas vetëm një tension që variabil, herë në altë, herë posë me një monoterapi, me një terapi e kam pas. Mi po pa nevoja dhe ata me i dërgu. Edhe në kemi edhe një formular tjetër, kur e mbu... Ai formularin mbushet, për shembull, shifet mosha, e regjistrojmë profesionin, më merr mendje, punon, nacionaliteti, çfarë është, a janë shqiptar, a janë turk, a janë maqedon, mbi pesha edhe nartësia e pacientit edhe si mbas asaj ne shohim body mass indexin me temi se sa e ka nëse është body mass indexi mbi 30 do të thotë është mbi peshka e pacient dhe në 25 prej 24 dhe 25 është normale ajo si mbas screeningut për body mass indexin që e temi për trashësin. Mande masim edhe kolesterolin të ata pacienta edhe del skori, për shembull ku dalë në këtë tabelën tjetër, del për shembull në të portokal të ne atim në njerë që në pacientin deri në klinikë. Si mbas rasteve në këto 20 e sa i kemi pas të dit, dominojnë
popullata Macedone dhe Shqiptare është parafësisht e njëtë, a Turqit jenë më pak. Ta rastisht ndodhi tek ta, se do në thotë se në këta ndikon edhe sindroma metabolike, që shumë e përmendun tani në kohën e fundit, që nuk është qasë si një smundje, po ta shë e kemi para pa si smundje, sa ti përfshirë kolesteroli, mbipesha, diabeti dhe smundje dhe tensioni. Në këtë sindromin metabolik, e kishim edhe një temë në kongresin e tash të shqiptarve, kur një kardiologe përmendi se vetëm ke femnat, edhe disa u revoltum pse bërbash vetëm femnat. Mirë po, i dha detajisht sharime të regull. I dha detajisht sharime se femra mate për mbi peshën e ka në pjesën e mesme, edhe prandaj edhe është bërë detektimi ajo në nivel botëror është. Ne tash i bëjmë në ordinancat tona, edhe shumë ma lehtë tash i kemi për ta gjithë diagnozën e pacientit. Se në këtë sindromi metabolik ndikon stresi. Shumica e grave në dëmë t'jim barabart me mashkë. I kemi edhe punët në punë, edhe punët e shtëpis. Edhe me fëmijët meremi, edhe me aktivitetet e tyre, qoftë fizike, qoftë po kurset të ndryshme, dhe zakonisht në nashtë ajo, edhe mbledhje prindore zakonisht. Nuk mund të marrë pjesë në aktivitetet fizike shumë, rinë ma tepër me laptopat, se ban projektet, edhe ajo ndetnja e ullët në bën edhe atë vetë mbi peshën në mesin. Prandaj u preferoshim femrave, bërim gjysëmore në javë, vetëm me hecë. Jo me ushtrime tjera fizike, po vetëm hecja. Edhe ajo shumë ka me ndimu për ta hollu atë... Gjdo ditë? Jo, njëherë në javë, se s'kemi kohë për gjdo ditë. Edhe nëse është e ullet në laptopin, ma shumë se një orë, nuk duhet vetëm të ngrehet në kam, edhe të ullet edhe ajo mjafton. Edhe atëre mund të ketë kujdes. Mandej, ndikojnë horë, disa paciente preftujnë të moshave, kemi edhe me antidepresiv. Edhe preparatet antidepresive ndikojnë shumë në kolesterolin. Po? Dhe në rritje, edhe në bifeshën këta ata. Se ata nuk kanë gjumë, ose kanë tepër gjumë. Edhe metabolizmi nga lansohet ka ata, edhe shtohet, këta hargjot insulini se qelizat e yndyrore e hargjën te për insulinin edhe ka ata për paracitet edhe diabeti kur se s'ka kushta hargjoje se në këto aktivitetet që ka i bëjnë ata femna. Prandaj duhet kujdese dhe me ato preparate, kur të meren ata preparate mos me ndek, do të me marrë me puna me aktivitetet të ndryshme normale. Po të zakonisht i marrin për kësh gjoja për të qetësuar dhe disi mbyllen në vete, po nga ana tjetër duhet të më thënë të jemi aktiv. Po problemi bën vend vetes. Ja, shumë gjëra të cilat nuk i dim do të rresh me vërtetë, ndoshta shumë thjesht ajo. Antidepresive bën në smundjet kardiovaskulare, as të mshefta, sa mundet pa mos e diktu neve njëri si me smundjen e diabetit ku nuk mund ta diktosh se a ka infart ajo, e njëjta ndodhen me këto me preparatet antidepresive. Edhe asnjëherë nuk ka pacienti i marrë vetë ata preparate. Duhet të vijë me një konsultant se ne bëjmë analizat e gjakut në transaminaza. Nëse janë transaminazat e mërqisë të larta, atë japim do preparate antidepresive që mos ndikojnë atë, mos të bëhet ende rritja më e madhe të mblidhen si me than popullata helme në mërqinë. Detoksin, po, duhet detoksin ti bani, po, jo kështu. Marrin për ata ku zbërthehen këta preparatet tabletare apo kapsulare, ata që gjithë zbërthehen në mërqinë edhe mblidhen helmet më tepër ai personin gjithë në gjumë. Nuk ka kohë dhe të detoksohet, apo jo, ti... Prandaj japim që të eliminohen me anë të djersitjes, me anë të urinës, edhe atëre nuk do të ketë probleme. Prandaj apelojm asnjëherë mos të marrin, ka marr shokja, ka marr koshia, edhe ata ti marrin preparate, nuk shtojnë ata të depresionit. Mande preparatet e tensionit, për të lartë, kemi të dikush ndikon, për që e 9 aprilët, të dikush vizinë aprilët, mi po ke dikush jo, edhe këta preparatet ndikojnë të ata të hype se bën skuqen, zjanimin e enve të gjakut, në tëtë metabolizmi shumë nga dërsohet të ata persona, edhe atëhere vje dhe në rritje në kolesteroli, që është i gabushëm, e në atë nuk të ta marim si parametër, se i pacient është i smun, edhe duhet me e qumë në këtë projektin për detektimin e zemrë, alarmi për zemrën e kuqe. Gjithë merën parasysh analizat të tela, bëjmë, atë për t'i dërguar ata. Po se mos dal tani se secili duhet të përfundoj në klinikën në universitet ose secili në fakt, sa i radhe do flasim për pacientet, po për madje shumica e femrave kanë punë natë, ata që kanë punën e natës. Edhe ke ata metabolizmi shumë i ndryshuar.
edhe ata nuk mundin e t'i detektojnë se kanë alarmin e zemrës. Nuk. Pra ne kemi këshilla, ma mirë është kur vinë këtu, edhe i shohim. Po keni problema po jo për të realizuar projektin? Sa po bashkëpunojnë pacientet? Pacientët kur vinë, se gradualisht vinë në fillim të muajit, të terapinë vetë, ose nëse kanë dhe një simptom paracikituin, atë edhe i thirim, u aspjegojmë se çfarë duhet të bëjmë edhe vinë pa probleme, nuk bëjmë probleme, u caktojmë terminet, edhe mbas ditë, më konvenon se mbas ditë e banë të detektime. Nuk banë në orar të punë. A, jo do të të që ju punoni jashtë orarit të punës dhe jeni disponim, apo jo në këtë projekt? Po, këtë kemi pre orës 3:30 dhe një nora 5:30. Dhe, qka pasi që të grumbulloni spaku ju të dhenat e juaja statistikat dhe gjendjen e zemrës së femrës, ose analizat e para, si do i qoni, një screening projektin? Si para një infarktit kishim dy persona, para infarktit, edhe me terapin sigurisht do të rregullohet me klinika, ata atemu alambet kardiologë. Dhe më thënë, ju do u apërcidhni, dhe më thënë, në regjistrin më me menja, kanë regjistr adekuate, apo stafat për këto pacientë. Se formulareve, pregatitim, laboratorin nëse kemi, edhe i dërgëm me termin të apo stafat kanë termin. Është ordinacë e veçuar, ashtu më duket kur isha në seminar, kur na sqaruat në klinik, po. Edhe kryet për disa orë gjithë shërbimet u bëhen aty në pacientëve. A te dikush nëse dhe se ka rizik faktor për smundjet kardiovaskulare, këra ta persona i dërgojmë, ata persona vetë klinika i dërgojmë atë në analizat tjera më të thella. Kemi pas edhe një person 67 vjeçare me nxënien e arterjes të karotide që bën funksionin e qarkullimin deri në tru, gjithmonë është ankuese, kokë dhimbje, dhimbje të shpinës, edhe shumë na ndihmon ti këtë projekt. Është interesant, doktoresh, besoni gjitha kontaktet që i kemi edhe ju edhe ne, kur po i përmendi këto simptoma, sikur gjithë e gjejmë veten në këtë gjendje. Vetëm një apel të gjithë pacientëve, nuk duhet të lexojnë nëpër internet se ata simptome nuk janë për ata. Ata e simptome janë vetëm për ata persona që e kanë atë sëmundje ose janë predispozuar për atë sëmundje. E prandaj gabimet të mëdha bën se e lexova në internet mos e kam vetë. Nuk është ajo. Më mirë është me mjekun me art, me na lajmëru neve, ne ti detektet, ne ti japim terapinë, jo vetë të marrin. Ose marrin, pa mande vinë, nuk na tregojnë, mirë po ne na analizat i shohim. Ne mjekët mirë e zbulojmë pacientin, a ka marrë dhe një preparat, a s'ka marrë. Se shumica edhe nuk e tregojnë të vërtetën. Ndodhe dhe kjo? Ndodhe, nuk e tregojnë, që të shohin se ne atë ta qëllojmë ajo atë. Do me thonë, pacienti juve ju... Në teston ne. Ju teston. A më ne kuptojmë, ne kemi mbaru, ata nuk mundet me një internet të mësën ne 6 vitet që ali kemi mësu në fakultet. Edhe ne nuk uskjarim, gjdo sen se i marim gjithë mbi vete. Ne shkëm simbas analizave. Analiza që të bënë edhe atë e spjegën pacient. Mirë, doktor Esha, është e vërtet fakti se po të finë pacienti ju mund të avareni për mes syve ose gjendjes lëkurës, gjyres e lëkurës, se kjo paciente do shta ka ndë një problem shëndetësor? Gjithmonë simptomin e pare të rgonë lëkura, gjithmonë të pacientët. Vetë pesha, ndetja, pozita e pacientit, a ka halaj, më njerë dhe të kuptim edhe fillim me matjen e tensionit, me një anamnes të shkurt, a ka pide një ilash, diçka një ditë para, apo ditë para, a ka fleta jo, edhe si mbasa sajnë dhe të zbulim. E diktëm më njerë pacientin dhe të në sajnë në portën e ordinancët, mund të detektim se për qëfa ka. Vetëm se duhet t'i bëjmë analiza që të shohim ajo. Doktoresh, gjitha këto informacione që na i dhatë dhe këshilla ose sqarime të këtyre simptomave, do me thënë, ndoshta tani do na bëjnë më lehtë të vim dhe thjeshtë, nëse jo në ordinancat e juaja edhe të mjekve të që janë të kyqur në këtë projekt, ma merë mendja se do ngritet vedia e femrave dhe do të vizitojnë mjeku në amë dhe do i shohin këto analizat të cilat ju i thatë, që thjeshtë ta heqim dilema se kemi të bëjmë me këto probleme ose ta dim
kemi se kemi zemrën e shëndosh apo jo, me cilat këshilla ju do e kishit përmbyllur këtë bisedë kësaj radhe? Kaç shpresoj se në një të ardhme të shpejt do ju kemi bashkë me kardiolog në studio. Neve bëjmë këtë screeningun tani që u bën nëpërmjet të ministrisë, nuk do të thotë se gjithë femrat janë të sëmura, po bëjmë zgjedhje me atyne. Disa, me, se ne në ordinancat tona bëjmë pasqyrën e gjakut, kontrolën e pacientit, edhe prej aty ne ndajmë që për herë të parë disa simptome që u paraqiten në shpatullën, më ndryshe se te meshkujt në shpatullat, në shpinën, në dhimbje të barkut, kanë kolika të shpeshta, ato dhimbje të kanë diareja të shpeshta, se mund të jenë edhe ata hyn në sëmundjet kardiovaskulare. Nëse shohim një parametër prej këtyre, një simptom prej këtyre, bëjmë neve EKG edhe këtu. Nëse shohim se është gjithë normal, nuk e dërgojmë në këtë projektin pacientin. Eliminim ne vetë e sjarim, se do të thotë mund tjetës dhe një ushqimi ka ndiku, pa gjumësia ka ndiku të ata persona, dhe një stres në punë, edhe kemi persona, edhe pse janë të trash, nuk do të thotë se janë të smunë për zemrës, ose kanë holesterol, apo kanë po me të të kanë ata persona, edhe kemi bëne analizë, tu është rastisht të përzgjedhur janë pacientët, nuk janë gjithë pacientët, pra ne duhet, për çdo sen pacientit bie këtu, ne të tregëm se a është për atë, ajo, jo se a unë du se gjithë shkojnë edhe unë du të shkojnë, nuk është mundet të dale në analizat në vetë në ordinatë që bëjmë edhe matjen bipeshën, e këtu matje bëjmë, e ka gjebëm analizat e gjakët, e bëjmë kretë kur i përmbyllim, edhe simptome që i të regon pacienti, edhe atëherë si pas asaj ne e caktim. E dini a është potencial pacient apo jo pacient potencial? Ne kuça nuk është ai pacient. Shumicën tu i trajtojmë edhe vetë japim monoterapi. Kemi pacient që mbas hormoneve, me hormone më tepër apo ginekologjike të ata hipon edhe tensionin, u thosë është alarm kardiovaskular, ne që mos bëhet alarm kardiovaskular, japim edhe preparate për zemrën të ata pacient, për të ulur tensionin që ata pacient derisa e marrin terapinë. Kemi me sëmundje për shembull të hop ose të asmës, pacienta, të ata dekortinat me shumë japim, mi po kja ata tension e shqilat, nuk do të se zemrën e kanë të sëmur, ose hit paracitet diabetin për momentin. Aty në personave për moment japim preparate për diabetin, japim preparate për të ullë tensionin, kër mbarën me terapin, ata i ndëprejnë ata preparate. Do të nuk hynë gjithë, është një metodë me anë të analizave vetë në ordinacë. Thjesht e mbush një pyetësorin dhe mbas këti pyetësori dhe analizat e juaj atë cilat i bëni këtu, e dini se a do e përcjellni në kardiologjia jo, apo jo, për analiza më të qeshme. Nuk e të regojnë realitetin, por neve kemi metoda e zbulim, e ku nuk e të regojnë pacienti realitetin, se dihet. Ne jemi për një hajtë përvoja e punës, shkolla, kemi pas edukime, gjdo vit kemi pas edukime. Edhe se ndërëm unë kur kam diplomu, dryshe kanë gjenë. Ende së shdit edhe qka është, për shumë për reuma, faktorës kemi bi ditë shumë. A më tani gjenë në... Gjdo vite ne shkëm edukime. Avansohet edhe shëndetësia, edhe edukimet, edhe seminare ndryshme janë. Ne kemi gjithë persona t'i nëndë. Ma ne ne kemi edhe vetë në ordinancat tona gjithë pa doktorët, bëjmë screening të sistemit kardiovaskular, screening për diabetin, edhe për smundjet e veshkëve. Edhe në sa herë me këta analiza screeningu që kemi gjithë pacient që janë me veshkët gati për dializ, edhe i kemi shpëtu ata pacient. Nga dializ, kemi pas me diabet, pre diabet. Qka do të thotë diagnostikimi i hershëm, po? Mirë, po, nuk nga më dëgjojnë dëvim. Dërgojmë letra, zvim. E tash me nuk e se vetë dhja ma ndryshë është tash kam me arë. Se kuptu për alarmin, me nuk se gjithë dhe të shkojnë. Alarmin e kuqë, për zemrën. Edhe u pa se nuk ka nevojë edhe u qetësuan edhe vetë pacientët. Pre aty në gjithë kontrollave, pre datës katërt si kemi fillu, vetëm 20 u detektuan. Po. Doktoresh, shpresoj se gjitha këto informacione që na i dhatë, besoj që këti screening programi do i bashkangjiten gjitha ato pacientet të cilat do i detektoni ose mendoni se duhet i nështrojnë këtyre analizave për të vetmi qëllim që të ketë dhe të mban një zemër të shëndosh, apo jo edhe femra jonë këtu në vendin tonë. Neve edhe ashtu, pa mësë qenë këj projekti, ne e si mjeka ame kemi bërë këta, në mënyrë
ma tjetër ma... Me terminime, edhe ndoshta me mërmenja me një pritje, me një kosë gjatje më të gjatë. Preventiva që bëjmë për sistemin kardiovaskular, për diabetin, për nefrologjin, vetëm formularin që mbushim edhe analizat në danë në cilë pacient janë kanë rizik faktor për sistemin kardiovaskular, për insultet, apo për veshkët, kemi edhe infarkt të veshkëve, kemi pas me smundje të diabetit janë zbulu, që nuk e ka pas shëgjerin për shembul 3, a ka qenë skrin i më shepur e shëgjerin, kërë kemi bërë analizën glikoza tolerance testin, i ka da se shëgjeri 22 i ka hip, edhe pse ka qenë kjo normali 3. Edhe pacient mani në me insulin, edhe janë të rritë 33-34. Dojë bashkan gjitëm këti screening projekti, doktoresh, dhe të shofim se qëfar do dalin rezultatet, më mërë mendja se janë moshën e të kuatë për të rështruar këtyre testeve, apo? Po, nuk është e kotit në kur i tirin pacientët, bëjmë pas analiza sistematike që bëjmë një herë në vjetë. Shumica edhe nuk dhënë të ndëgjënë nuk vinë, ne me tirin, me letra u qënë që të vinë. Edhe shumë pak në tua. Edhe detektuar, ma rahat dhe tjetë se interneti i shkruan momentet që ndodhin në atë periudhë. Ose dikuj që ka ndodhë, do të thotë që çdo herë është ato njëjtë, po. Doktoresh, kësa e ra dhe kaq, shpresoj se do keni një punë të mbarë dhe sa më pak problemet do të detektoni, por edhe ato që do i detektoni, besoj që shumë lek do e kene ato paciente, pastaj të fillojnë me kohë trajtimin dhe kështu që me ilaqe apo jo të mbajnë një zemër të shëndosh që më zvinë tek infarktet e ndryshme, të stentimet e kështu më radhë. Faleminderit, ishte kënaqësi që të në qojë për këtë temë, sinqerisht kësa e ra dhe po. Sqarim ndaj popullatës se nuk do të thosë se secili është i sëmurë për zemrës, më po duhet detektimi i hershëm edhe terapia në kohë e duhur, nuk ka nevojë për klinikat. Klinika terciare është vetëm se për hulumtime, a duhet ta di, nuk shkohet vetëm për një tension deri. Shumica kërkojnë e harxojnë atë terminin për pacientët që me të vërtet janë të sëmurë. A gjithë gjërat mund bëhen vetëm në ordinancën primare. Ekot, faleminderit edhe një herë. Ndërko që shikue se të nderuar kësaj radhës, besoj se i dëgjuat këto këshilla rekomandimet të mjekës, sa i përket alarmit të kuq për një zemër të shëndosh të femrave. Besoj se dhe shpresoj se nëse pak keni dilema dhe i gjeni këto simptome ose probleme shëndetësore të cilat i theksoj doktoresha Belçishta pakës më herët, do i vizitoni mjekun dhe do parandaloni komplikimet e mundshme ose thënë më saktë smundjet kardiovaskulare të mundshme. Unë për vete, si duke do i nështërohem këti screening programi, do i bëj këto analiza dhe pse të mos di se si qëndroj me zemrën. Kam një zemrë të shëndosh, apo jo, por në gjithsesi kjo do jetë vendimi im dhe shpresoj se të gjitha ju që jeni në këtë moshë, si që përmendi doktoresha 30, 65 dhe gjeni këto simptome tek ju, nuk është rënd të shkoni tek mjeku apo të bëni këto kontrolla, edhe thjesht të dini se si do jeni me zemër në të ardhmen. Dhe prej këtu, domethënë, unë ju falemndroj që ndatë kohë dhe uroj që të keni një zemër të shëndosh, por jo vetëm ju të nderuara shikuese, po gjithsesi kemi edhe shikuesi tanë të cilët duhet i nështrojmë kontrolimeve me kohë për të parandaluar do një komplikim më serios. Me këtë përfundimisht do e përfundoj, mirëveqë dhe falemderit që në ndoqët edhe këtë hënë.